moj drenush Bukuria jote më reci push E të gjonë këtë shifteri E kam nisni kom kënë ty E avesh me hi e shi Do shtata të i mendjen ty E hajde dali mo Moj shipe moni to E hajde dali mo Tja thonë së bashku Se unë të dua sa te hutën Ty të dua sa ljahutën Sa drenicën sa rrugoven Po dujeve në krejt Kosovë Unë të dua sa te hutën Unë të dua sa ljahutën Sa përgjinen e gjakoven Denizajve në krejt Kosovë Besën ta kom hap Për folin që kemi jetë do me rrata Rrugës atë ti kur shkoje Vedla jote ka shqiponje Hasmi do nërë taja i rat Syri keq kur mos të pap E hajde dali ko Moj shqipe moni do E hajde dali ko Tja thonë së bashku Se unë të dua sa te hutën Ty të dua sa ljahutën Sa drenicën, sa rrugoven Po dujeve në krejt Kosovë Unë të dua sa te hutën Ty të dua sa ljahutën Sa përgjinen e gjakoven Denizajve në krejt Kosovë Se jam djalo nga Kosova Nes do hano dhe kërkova
Shikues nderuar të televizionit të Mitrovicës, emisioni Tribune Hapur. Sot do të trajtojmë temën procesit politik në Kosovë nga këndvështrimi e qeverisë italiane dhe musafir në studio kemi shkëlqësinë e tij, ambasadorin italian të Republikës së Italisë në Kosovë, zotëniun Andreas Ferrarese. Mr. Ambassador, welcome in the studio. Good afternoon. Mirita. Do të vazhdojmë me çështjet të cilat janë më që prekupojnë më shumë të shoqërinë kosovare sot dhe duke vazhduar me temat e tjera të cilat janë me interes për publikun ton. So, Mr. Ambassador, the most known or most important processes that Kosovo is going on, which one you would consider the most important one? I mean, from all the processes that we are going through these days. In this phase, for sure, is the perspective of the creation of a special tribunal to investigate the allegation contained in the so-called Marti reports. But we have a little bit delay. We have a little bit delay in this. And are the reasons that we have a delay on It is understandable that the issue is very controversial and it is not easy for a country to accept something which is going so much into so many sensitiveness and personal positions. On the other side, we are convinced, Europe, Italy as well, of course, that it is necessary for Kosovo to remove every possible doubt about those allegations. So if those allegations remain not investigated, many people would say that there was a willing to hide or a willing to not to go through. So Kosovo cannot live with these doubts in its future. And that's why we think that this tribunal, as it was conceived, is the best possible way to go through this process. Should we accept this as a failure of UNMIC and EULEX courts regarding this issue? Formimin e tribunalit si një dështim I gjykatave të UNMIC-ut të gjykatave të EULEX-it. Treated. I mean, we have so many political killings after the war. Sidomos që kemë parasysh që pas luftës ka pasur shumë vrasje politike të cilat nuk janë trajtuar nga gjykatat, qoftë nga gjykatat vendore, UNMIC-ut apo ato të EULEX. Or EULEX courts, no, even 16 years after the war. Every war had a lot of crimes which were not investigated, and most of the investigations after those wars were slow. But in this case, I wouldn't see this tribunal as an alternative to ULEX or UNMIC. ULEX and UNMIC did whatever possible to them in those circumstances, historical and technical and environmental. As of now, there is a precise report, which is this Marti reports, which request a general evaluation which was done and accepted by the Kosovo Parliament last year. So I wouldn't concentrate, look back what happened, not happened. I would say this is what we have in front of us. Let's try to go through and in the interest of Kosovo to clarify whatever is true or not. Very important for Kosovo is the responsibility of the Kosovo authorities regarding what is going on in Macedonia and especially in the Kumanova. Internal procedures of the Republic of Kosovo authorities. For sure, we take note positively of the efforts of the authorities to avoid
inter-border accident. This is something which happened inside Macedonia and which has some responsibility. It's up to the judicial authority to clarify the position of these people and what happened. But the truth is that there are more than 20 Kosovar people who were, how to say... make us sort of responsible, our authorities, even for, I mean, their lives or for what they did in our neighboring friend country, Macedonia. Are not belonging in any way to Kosovo authorities or government. So they acted upon their own responsibility in another country. When this happens in another countries, the investigation and the judging is made by those authorities. What protection. Normally you give indirect assistance, helping them to find a lawyer and verifying about the treatment but you cannot enter the process. Even for many cases of Italians investigated for crimes committed in third countries, I could not interfere directly. I could help them to find a lawyer and I could attend the process just to as a foreign government, I cannot interfere in other countries' justice. As an ambassador to Kosovo, you are having a very important role, not only because you became, I mean, you are one of the... Si ambasadori italis në Kosovë ju keni një rol të rëndësishëm, me qenë se jeni jo vetëm ambasador i një vendit të Quintet, jeni që takoni, domethënë, ambasadori Quintet, por to keni fatin që ish ministri juaj, ministreja juaj jashtme të është tani ministri jashtme Bashkimit Evropian, komandanti këforit është italian, shefi Euleksit është italian. I must admit that it is a very happy coincidence, but everybody is acting, making the interest of his own organization. So Mrs. Mogherini now is no more a member of the government. She's independent from us and she's following the European interests and responding to European Parliament. So she's no more a national actor, but a European actor. Of course, we are happy to have her there because she is Italian, but now she's following her own politics, which has no more... Italian, por kjo nuk do të thotë që domethënë puna e tyre është drejt e lidhur me punën e autoriteteve italiane. Mr. Meucci, he's serving, but not as an Italian actor. Yeah, of course, but... Ta zonë, zoti Meucci, domethënë është italian, por natyrisht detyra e tyre është nga pëndonësit i Bashkimit Evropian. Taking very seriously the fact that they cannot maintain a direct link with their own countries. They act for that purpose in that moment, forgetting that they are Italians. The same I would say for NATO, is an organization. Një gjë mund ta them edhe për NATO-n, për domethënë trupët e këforit këtu në Kosovë. And lately I must say that we are expressing both in NATO and United Nations excellent force commanders, because we have a tradition of making this role not only with a military approach, but also with a political and social approach. I mean, the Italian commanders, when they are in foreign missions, they have a very strict dialogue with local populations, with local authorities, with... Komandantët italianë, kur vinë mision të në Kosovë, ata kanë një prije që të diskutojnë shumë me autoritetet lokale, me popullin, që ta kuptojnë mentalitetin këtu. So I know that the last two conclave for General Farina and now General Francesco Paolo Figliolo are making their role. Sigur se General Farina, po ashtu dhe ky Generali Figliolo, po ashtu kanë një rol të matur në Kosovë dhe that is very important.
when it comes to your role as an ambassador, you were before ambassador to Brazil. Flasëm për rolin tonë si ambasador, ju keni qenë zëvendës ambasador në Brazil dhe atje keni kontribuar shumë që të ketë investime italiane në Brazil. Brazili tani është një fuqi botërore. A big power into the world economy and also politics as well. But we are witnessing here that there is no Italian company that is present ne këtu shohim që kompanitë italiane janë shumë pak prezente në investimet e tyre. How do you explain that there is apart from such political presence of Italy here in Kosovo? Prezencës politike në Kosovë si që përmenda më parë, domethënë përmes shumë institucioneve ndërkombëtare këtu. Trade and investments and presence. Nuk isha me ndarë këtu punën e tregtisë dhe investime. Sa i përket tregtisë, Italia është partner shumë i rëndësishëm i Kosovës. Ne e zëm në importet e Kosovës, ne e zëm vendin e 4. Në vendin e parë ka Serbia, vendin e 2 Gjermania, vendin e 3 Turqia, dhe vendin e 4 e ka Italia, vetëm për pak në ikë Turqia. Kurse se përket importeve, do më thënë, na jemi vendi parë për nga ku importon, do më thënë, vendi që mas shumë të importon nga Kosova. Që në këtë marrëdhënie tregtare, Italia zënë me Kosovën, dhe si partneri Kosovës dhe vend shumë të rëndësishëm. Do shta kur bëhet importi, eksporti, barazohen atër dalim që jemi dikun partneri i dytë me rëndësishëm. Also, I know that your diplomatic academy organized a special training for the diplomats to work in economy. Di që Akademia ju diplomatike ka organizuar një trajnim se përket tregtisë dhe rolin e diplomacisë në punën e tregtisë. Dhe besoj që kjo ka qenë shumë frutdëmëse për studentët tuaj. Talented, very skilled, and an environment for business which is far much better. So I think it's most a problem of information. I'm working very much on this. Kurse përket investimeve, këtu është një të lashë se po mendoj ambientit për me investu. Kosova akoma nuk është një ambient i mirë në kuptimin e investimit përkundër resurseve të mëdha që ka, qoftë resurse materiale, qoftë edhe atyre njerëzore. Interethnic incidents, because when people has the bail is full, they don't think so much about crazy things. Dhe sigurisht që sikur të kemi domethënë investime dhe të kemi më shumë punë, atëherë njerëzit bëjnë më pak probleme. Kur e kanë barkun plot, atëherë nuk mendojnë që si me bë probleme, sikur se kur e kanë barkun bosh. So investments for growth, for sharing our values, and for keep extremism and terrorism out of this country. Oh, when you mentioned this interethnic relations here, so that's a very interesting issue, I mean, to discuss for Mitrovica especially. It's the issue of Trepça and... Se përket në investimeve këtu, me qënë se jemi në Mitrovica, atër një për që është më rëndësi është Trepça. What is your view upon that? Cili është opinioni juaj lidhur me këtë? It's our perspective here now. Mitrovica is a city of great potentiality because Mitrovica është një qytet i potencialeve shumë të mëdha. Tradition and an important past, and which has an ambition for the future. So the things are going well. Now there is at least the problems of interethnic are going lower thanks to both the authorities of Pristina and those of Belgrade. Shqy zote që problemet interetnike tani po zvoglohen, dy falendërua dhe punës autoritetet nga të dy anët. And the calmer is the situation, the easier will be to attract investment. Situata tjetë sa më e qetë, atërë më letë është për t'ju qasër investime në Trepça. To be poor or marginalized. Mitrovica was to be a protagonist in the life of the country and also in its economy. I think it's the vocation of the city, and I hope that we continue in this direction.
Unë shpresoj se do të vazhdojmë në këtë drejtim që Mitrovica të marrë dhe njëherë rolin që ka pasur si qyteti kryesori I zhvillimit në Kosovë. I mean, we have some now, I mean, these days some sort of obstacles in these negotiations are not going to be... Bislimeve gradën e në këtyre ditëve ka disa pengesa, nuk është të shku puna ashtu siç paraparit, të paktën jo me dinamikën e pritur. Si shpjegoni ju këtë? Right now, when it's expected to go faster and to solve some very important issues for both countries. Well, there are very ambitious purposes for this dialogue, so we don't have to forget that for many, many years it was completely frozen. Nuk duhet të harrojmë se për shumë vjet këtu nuk ka ekzistuar një gjë tjetër, nuk ka pasur as çësë për dialog. So not to force too much and let people... Mendoj që është rrugës që mos me insistuar shumë në këtë drejtim. I think we are not... the important is that we don't step back, that we go... Por rëndësishme është që ne s'po kthehemi mbrapa, që po shkojmë përpara. So when it's good to force and to keep a pressure, but when there is the risk of overheating the situation, it's better to stop a little bit, to reflect and to respect each other. I think I have a positive perception. Of course, this must not be an alibi not to make anything. Natyrisht, nuk duhet të jetë alibi, domthonë këtë çështje që të mos bëhet asgjë, por and to make clear that the dialogue it's an interest of Europe, of course, but it is mainly an interest of the two parties. We are offering good offices, assistance, services, but the main interest in this dialogue is the two parties. Ne po ofrojmë shërbime si Bashkimi Evropian, por natyrisht se interesi madhor është mes dy palëve. One of the issues that could either improve or make it worse is the issue now of rebuilding the bonds of Ambasadori. Një prej çështjeve që mund të ndikojë që kjo dialogu ose të shkojë përpara ose domethënë të kthehet mbrapa ose marrëdhënien drejtnike ose të bëjnë progres ose të kthejnë është çështja e rivarrosjes së shtatorisë buletinit. Right direction and not in the wrong one. Hisa Bulletini was all the Albanians, and so I think that there is a first step. It is up to the Albanian party, I see in general, mostly Kosovo, because he was born here. But Unë shoh që këtu fjalën kryesore e kanë vetë shqiptarët se ky sfori sa buletini është I lindur në Kosovë. So I know that there are various. Natyrisht I takon në radhë të parë I takon Kosovës, por ai gjithsesi I takon me punën e tij I takon edhe Shqipërisë, por në radhë të parë ai takon Kosovës. In Albania, in Vlora, so this is not a decision up to international. Natyrisht nuk është një vendim që I takon ndërkombëtarë, I takon në radhë të parë familjes dhe autoriteteve të Kosovës. The internationals will be involved to assure that this important ceremony will be as smooth as possible, and it is a moment of reconciliation, a moment of acknowledging of heroism and history, a factor that may raise new problems. Si një ceremoni e cila I zgjedh problemet dhe jo shkakton probleme. At the end of this interview, what do you like to stress something which is for you important? In this case, no. Well, what is your message to our audience? I repeated many times, you have a wonderful country, everything most. So to those who think to leave Kosovo, I say stay and build your country, because it's really worth it. It's a wonderful place. Kam një porosi, rrini, qëndroni në vendin tuaj dhe çoni atë përpara. Kosovo. Not to think to seek the
solution of the problems out of here, but contribute of the solution of problems here. Okay, kontriboni që mi zgjedh problemet e Kosovës këtu. Ju faleminderit shumë. Biseda me ambasadorin italian, shkëlqësinë e tij Andreas Ferrarese për televizorin e Mitrovicës. Mirupafshim dhe mirëdëgjofshim në emisione tjera.